Në shënim të ditës botërore të ndihmës së shpejtë është çelur në Tiranë një qendër e re e dhurimit vullnetar dhe mbledhjes së gjakut. E në ceremoninë e përurimit të saj, ministri ynë i Shëndetësisë Ilir Beqaj vuri theksin në mundësinë që kjo qendër ofron për shtimin e kontaktit me komunitetin e dhuruesve të gjakut. Një qendër e tillë në një komunitet shumë të populluar të Tiranës është një vlerë e shtuar që të kemi mundësi që në radhë parë të zgjerojmë kontaktet me dhuruesit, të nxisim më shumë dhurues, por unë besoj se kjo qendër, duke parë edhe programin e saj, duke paraprirë dhe planet e ardhshme të qendrës, mund të japë këshillime për dhuruesit në momentin e parë, që të mund të shmangin situata kur mund të vuajnë nga patologjitë cilat nuk përputhen me dhurimin e gjakut. Me theksin në bashkëpunimin me institucionet e shëndetësisë, ministri Beqaj nga kjo ceremoni përcolli edhe të tjera mesazhe që kanë të bëjnë me rritjen e cilësisë të shërbimit shëndetësor sipas tij. Unë dua t'ju nxis që të bashkëpunoni sa më ngushtë me institucionet tona të shëndetësisë, posaçërisht me qendrën kombëtare e dhurimit të gjakut. Unë e di që prej kohësh ju aty zhvilloni edhe një projekt i cili ka ecur mirë, do duhet të nxitet bashkë me aktivitetet e tjera që keni bërë në formën e maratonës në qytetet e ndryshme të Shqipërisë. Ne, si Ministri e Shëndetësisë, në zbatim programet qeverisë, po fillojmë të konkretizojmë programet në funksion të shërbimit parësor të paktën po mbyllim garën e kontrolit periodik 20-65 vjeç, por gjithashtu edhe me mbështetjen e kooperacionit italian, por riaktivizojmë një financim 5 milion euro për Spitalin Universitar të Traumës. Kjo qendër e re e dhurimit vullnetar dhe mbledhjes së gjakut në Tiranë është fryti një projekti bashkëpunimi shëndetësor me Italinë. Ajo do të ofrojë një sër shërbimesh gratis për dhuruesit vullnetar të gjakut, në mënyrë që të vazhdojnë në shtrirjen e praktikës të dhurimit anonim vullnetar pa shpërblim të gjakut, si një akt i një solidariteti human. Ndërkohë, ajo pritet të vëjë gjithashtu në funksionim një laborator të biologjisë molekulare, me pajisje teknike dhe infrastrukturë të cilat gjatë donacioneve të gjakut, do të mund të kryejnë teste të besueshme dhe të sigurta për diagnostikimin dhe trajtimin e sëmundjeve të ralla gjenetike të gjakut.